Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Vëmendje GRA, ju duhet vetëm një përbërës dhe tapeti juaj do ndriçojë nga pastërtia. Të kuptosh se si të pastrosh thellë një tapet mund të duket një detyrë shqetësuese. Veçanërisht nëse dëshiron ta bësh atë pa një makinë. Atëherë, marrja me qira e atyre pastruesve të dobët të avullit mundet që të kushtojë me kalimin e kohës dhe thirrja e profesionistëve për të kryer punën e tyre do të kushtojë edhe më shumë. Për fat të mirë nuk ka nevojë që të grumbullohen para ose thjesht të jetohet me të gjitha njollat dhe mbeturinat të cilat mbërthehen në fibra. Ju mund të pastroni thellë një qëlim vetë me këshillat të zgjuara. Si mund të pastroni thellësisht tapetin pa makinë? Jennifer Rodriguez, një zyrtare kryesore e higjienës, ofron një metodë që përdor një fshes me korrent plus sod buke ose shampo pjatash. Ne e duam këtë metodë sepse ju duhet vetëm një përbërës që patjetër tashmë e keni në kuzhinën tuaj. Pastrues të nevojshëm janë sod buke dhe pastrues pjatash. Mjetet e nevojshme janë furçë dhëmbësh, furçë, leck ose peshqir të pastër dhe kovë. Bëni gati një kovë me ujë të ngrohtë dhe mjetin tuaj të preferuar për pastrim. Pastroni me fshesë të gjithë zonën që dëshironi të pastroni për të hequr qafe pa pastërti dhe plurin. Nëse përdorni sod bukes, përkatni njollën derisa të mbulohet plotësisht. Nëse përdorni sapun përen, matni madhësinë e njollës dhe përdorni një luk gjelle për 15 cm njollë. Gërryeni rreth e rrotu derisa të shihni fluska, duke përdorur një furçë të vjetër dhëmbësh, leck ose peshqir, pastroni butësisht njollën me ujë të ngrohtë. Mos e lagni plotësisht, thjesht bëjeni të lagur sa të pastroni pa pastërtit. Hapni dritaret aty pranë për të lejuar që tapeti të thahet në ajër. Pasi të jetë tharë, pastroni përsëri me fshesë korrendi. Si të eliminoni pa shumë mundim të gjitha njollat nga tapeti juaj? Atëherë njollat më të zakonshme të tapetit dhe metoda e pastrimit prej tyre. Tapeti ose moketi është një element shumë i rëndësishëm në kompletimin dhe arredimin e shtëpisë, por her pas here ai bëhet pis dhe duhet larë ashtu siç lani veshjet e tjera. Por para se ta çoni në pastrim kimik, provoni këto truke. Kripa. Kripa po ashtu është një armë e dobishme kundër njollave. Ajo thith lagështin nga fibrat e tapetit. Kjo është rëndësishme sepse lagështia shkakton dekolorim të fibrave të tapetit. Së dyti, kristalet e kripës kanë veti të buta, abrazive të cilat heqin njollën nga tapeti. Thjesht hidhni pak kripë te njolla. Fërkojni butësisht, lërni për disa minuta, derisa të thahet njolla. Pastaj pastroni me fshesë me korrent. Kripën gjithashtu mund ta kombinoni dhe me ujë, me sod buke ose uthull të bardhë. Detergjent enësh. Detergjenti lëngshëm me të cilin lani enët meriton një vend nderi në kuzhinën tuaj sepse funksionon edhe kundër njollave të tapetit. Hidhni disa pika në ujë të ngrohtë. Futeni në një shishe spray dhe spërkateni me shumicë në zonën e njollosur. Fërkojni zonën me një furçë ose copë të butë. Detergjenti i enëve është veçanërisht i dobishëm për shkak se largon njollat e yndyrës.
mundet që ta shpëlani lehtësisht duke e përthithur me një leckë të zhytur në ujë të pastër. Shkum rroje. Mund të duket e çuditshme, por kjo funksionon. Aplikoni pak shkum rroje në zonën e njollosur. Lëreni atë për 30 minuta ose gjithë natën. Më pas hiqeni duke e fërkuar me një leckë të lagur. Funksionon shumë mirë për njollat si ato të kafes. Ujë i oksigjenuar. Ujë i oksigjenuar është një nga metodat më efikase për largimin e njollave nga tapeti. Spërkatni ujë të oksigjenuar në zonën e njollosur. Më pas, fërkojni njollën me një furçë ose leckë. Nëse doni që të përthithet më mirë nga fibrat e tapetit, krijoni një masë të ujit të oksigjenuar me pak niseshte ose tartar. Fërkojeni, lëreni të thahet dhe largojeni me fshesë me korrent. Uji i oksigjenuar gjithashtu dezinfekton dhe higjenizon, kështu që është një pastrues i një spektri të gjerë. Sot buke. Nëse të veçlit ose kafshët shtëpiake vjellin në tapet, soda e bukës është aleati juaj më i mirë. Në fillim pastroni me sa mundeni, më pas spërkateni me sot buke dhe fërkojni me një leckë ose peshqir letre. Pasti të thahet pastroni me fshesë me korrent. Soda e bukës jo vetëm që heq njollat, por dezinfekton tapetin. Të njëjtën procedurë mund ta përdorni edhe kur kafshët shtëpiake urinojnë në tapet. Aceton. Në rast të bëhet fjalë për njolla boje, është mirë që të veproni shpejt, para se ajo të kthehet në një njollë të përhershme. Dhe produkti më emergjent që ne kemi në shtëpi është acetoni thojmëve. Lagni zonën e njollosur me aceton. Më pas fërkoni me një furçë ose sfungjer derisa të largohet. Edhe holluesit e bojrave dhe benzina janë mjetet e emergjencës që funksionojnë në këtë rast. Doni të pastroni tapetin, ju duhet vetëm një lakër. Në shtëpi që të gjithë kemi tapete dhe ëndra e të gjithëve prej nesh, është që ata të jenë sa më të pastër, sa më higjenik dhe mos t'i humbasin kur gjyra dhe modelet e tyre. Por si mund t'i pastroni tapetet në mënyrën më të mirë? Mos u shqetësoni sepse nuk ka nevojë për të përdorur kimikate dhe produkte super të shtrenjta. Thjesht duhet të shkosh të blesh një copë lakër të bardhë. Gjithmonë kemi përmendur në shumë artikuj se shumë produkte që kemi në shtëpi munden të na ndihmojnë të bëjmë sa më shumë gjëra dhe të mund të na shpëtojnë jetën në shumë situata. Si të pastroni tapetet me vetëm një lakër? Një nga punët më të vështira për secilën nga ne është shkundja e tapeteve apo larja e tyre. Në shumicën e rasteve ne harxojmë shumë para për t'i pastruar tapetet. Mirë për këtu do të zbulojmë një stil shumë të lehtë për pastrimin e tyre. Priteni lakrën në dy copa të barabarta në një dërras. Vendoseni tapetin tuaj në një sipërfaqe të thjeshtë ose thjesht lëreni mbi dy sheme. Përdorni pjesën e sheshtë të lakrës për të fërkuar tapetin. Më pas, merrni një fshesë me korrent dhe në këtë mënyrë hiqni papastërtitë. Lakra jo vetëm që pastron qilimin, por gjithashtu nxjerr në pa ngjyrat, falat, aciditetit të saj. Gjithashtu, nëse delni dhe lëng qershia apo verë mbi tapet, mos u merakosni sepse menjëherë do t'ju vinë në ndihmë sërish lakra. Derdhni ujë të gazuar mbi njollën e lënë dhe pastaj vendosni lakrën sipër kastanjolle. Lakra në këtë rast do të ndihmojë në mënyrën e përthithjes të njollës dhe tapeti do të kthehet përsëri i pastër në gjendjen e mëparshme, duke mos të lënë asnjë shenjë mbi tapet. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video,
në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!